Këshilli i Lartë Gjyqësor ka propozuar së fundmi zbatimin e një harte të re gjyqësore. Projekti është ai i shkrirjes së gjykatës apeli Durrës në një të vetme për gjithë Shqipërinë, në Tiranë, dhe asaj të gjykatës së shkallës së parë administrative Durrës, në dy në të gjithë Shqipërinë, një në Tiranë dhe një në Lushnjë. Profesuesi avokat vedursak Lorval Petani në një intervistë për Adrianet shprehet se qëndrimi që do të mbajë dhoma e avokatisë Durrës do të jetë kundër këtij projekti, duke listuar argumentet që kanë çuar në këtë përfundim. Zvaritje e proceseve dhe kostot të shtuara si pasojë e mungesës së gjyqtarëve. Këto do të jenë rezultatet e hartës së re gjyqësore nëse vihet në zbatim, ku të humburit do të jenë qytetarët dhe biznesi. Lidhur me hartën e gjyqësore dhoma vendore e avokatisë Durrësit ka marrë një opinion kundra këtij projekti, propozimit të bërë nga Këshilli i Lartë Gjyqësor. Duke ndihur një sër argumentash pse kjo hartë nuk është praktike dhe nuk është në favor të as të avokatëve, as të qytetarëve, dursak, kavajës, krotan, po themin edhe të Elbasanit, për arsyetimin sepse nuk sjell ndihmës, nuk sjell njerësi në këtë projekt, por ne shohim pengesa për zvaritje të mëtejshme të proceseve gjyqësore. Ne të momente jemi gjanë në një fasë që ka vonese, ka problematikat shumë të ka një zvaritit mbi 3 vjetë, 4 vjetë të proceseve gjyqësore, por nëse kjo hartë do të zbatoj, atër e këto afatit do të ti kalohen dhe do të ti zjatën. Do zjatën afatet, do zjatën shpenzimet, do rritë shpenzimet për qytetarët, do rritën kostën për shtetin shqiptar, pra nuk si asë një risi, por ka vetëm rritët të kostëve, rritët shpenzimet, rritët afateve gjyqësore. Nuk ka një studim fizibiliteti nga ana e kolegjës për të parë çfarë eficiencë, cilat janë kostet që përfitohen apo shtohen apo paksohen në bazë të ndryshimeve të kësaj të hartës së re gjyqësore. Ka një problematikë, po themi, shumë të madhe edhe të qytetarëve, pas nga kontaktet që ne kemi pas dhe një mbledhje e Këshillit të Drejtues të Dhomës Vendore të Avokatisë, i cili unanimitet vendosi që kjo hartë të mos përpranohet nga ana jonë dhe të kundërshtohet me disa pika të detajuara. Nga gjithë bazë analizës tonë që ne bëjmë, konstatojmë që piknisja apo indicia e kësaj gjëje është mungesa e gjyqtarëve. Pra reforma ndërsi dha efektet e saj, pozitive apo negative qofshin këto, për mendimin tonë deri diku janë është ka qenë një reformë e dështuar, jo një reformë funksionale, e cila ka sjellë mungesa të teksuara të gjyqtarëve në gjykatat e drejtë gjyqësore të Durrës, gjykatat administrative të shkallës së parë të Durrës, gjykatën e apelit të Durrës, gjykatën Kavaj, gjykatën Kruaj, gjykatën Elbasanit. Dhe këto mungesa këtyre gjyqtarëve nga ana e kolegjës në po themin është mendimi jon, pakon dhe i shumë avokatëve në gjithë Republikën e Shqipërisë, të cilët mungesën e kësaj mungesën e këtij vakumit të gjyqtarëve për ta justifikuar këtë mungesë kam menduar shkrirjen disa gjykatave dhe bashkimin e gjithë gjyqtarëve në një gjykatë vetme, apeli. Shkrirjen e gjykatave të gjykatave të shkallës para administrative dhe krijimin e dy gjykatave të shkallës para administrative. Por mos më marr këtë pjesë me të indicie nga ana e avokatisë dhe nga ana e gjyqtarëve, nga ana e qytetarëve. Nëse kjo do ta marrim vetëm në pikpamjen e gjyqtarëve, po a është kosto për shtetin që gjithë gjyqtarët lëvizin që të vinë nga Saranda, nga Vlora, nga Gjirokastra dhe gjithë të vinë të akomodohen në Tiranë, të gjykojnë në Tiranë? Ku do banojnë, ku do jetojnë? Si do të përshtatet shteti shqiptar këto gjyqtarë që do vinë nga rrethët për të punuar në Tiranë? E para, do ketë drejtoria e burgjeve ka shumë gjyqje dhe me të dënuar që vinë nga gjithë burgjet e Republikës Shqipërisë që duhet të gjykojnë në gjykatën e apelit. Dhe teorikisht gjykata e apelit Shkodrës ka një pozicion gjeografik që përmbledh disa burgje që janë burgjet e Lezhës, të Koplikut, që ka të rreth e qerë. Dhe të gjithë çdo Korça ka burgje të tjera, Elbasani, pra çdo gjykat ka zonat e veta. Imagjinat është që një gjithë shqiprinë me një datë që të ka gjykime penale në gjykatën e Tiranës, të vinë furgonat e policisë nga gjithë të tokët e shqyrimit nga gjithë Shqipëria atje. Vetëm parkingu që të duhet gjykatëve për të akomodu këta makina, imagjinat do tjetë një stadion, me mësë një stadion. Kostët financiare që kanë
dhe burgjeve për transportin e gjithë të me burgozërve. Për pos këtyre, ka qytetar që do të vinë për një gjyqë që do të ketë në Tiranë në temin e gjyqë e orës 8:25 ose 9:00. Një qytetar që do të vinë nga Saranta, ose një qytetar që do të vinë nga një rreth i largët i Koplikut ose Malcisë Madhe në, për të gjykun Tiranë. Pra duhet niset qytetar i cili nuk ka një mjet privat të tij, duhet niset me mjetet transporti publik. Duhet dali minimalisht në orën 3 ose 4 të mesit nga shtëpia që të arrit që të vi deri në gjykat dhe të bëj një seancë gjyqësore. Pra, për njerëzit ka kosto financiare, kosto morale shumë të larta, sepse do të humbi gjithë ditën, do të shpenzoj shumë, do të rrëpatet, hyp në një makinë zbrit një tjetër, mjetet ato mjetet transportit ndërurban në Shqipëri ndalojnë jashtë Tiranës, nuk futet brenda Tiranës, ai do të ndrojë prap. Pra, ne shohim shumë problematika ndjedhur me këtë hartë, e cila për mendimin tonë nuk do të funksionojë, sepse më përpara në Shqipëri ka qenë një herë e bashkuar gjithë gjykata e apelit në një vetëm Tiranë. Dhe në 97-ën për arsye që u pa që këto gjykime nuk mund të gjykohen dot vetëm në Tiranë, ishte po këto njerëz që vendosen bën një studim dhe panë që ishte problematik shumë e madhe gjykimi i gjithë gjykatave të shkallave të parë në një gjykatë vetëm të apelit në Tiranë. Dhe për këtë arsye bën ndarjen e gjykatave sipas çarqeve që të vendosen nëpër gjithë Shqipërinë. Pra nëse ne themi me fjalë të thjeshta për të kuptuar ata që po na ndjekin, nëse do zbatohet kjo hartë gjyqësore, nuk kupton që në Durrës nuk do të ketë më gjykatë apeli, nuk do të ketë më gjykatë administrative shkallës së parë, nuk do ketë më gjykatë të shkallës së parë në Kavaj, nuk do ketë më gjykatë shkallës së parë në Kruaj. Gjykata shkallës së parë Kruaj dhe Kavaj bashkohen me gjykatën shkallës së parë Durrësit. Është propozuar që gjykata shkallës së parë Durrësit të ndahet në dy seksione, seksioni civil dhe seksioni penal. Dhe këto dy qytete ngelin pa gjykata. Dhe Kruaja dhe Kavaja me gjithë rrethinat e vet fshatrave të gjithë. Po të marrim analizën e Kavajës, Kavaja është përbërë nga dy bashki, ka bashkin Kavaja dhe bashkia Rogozhin. Dhe ka një sër njësi vendore komuna, njësi vendore të rreth e qarkë që ka në zona turistike, si Spjeldeja, Vilbështova dhe vendet tjera, Golemi, Durrësi. Durrësi është një qytet që teorikisht pritet bojnë investimet të mëdha në sektorin turistik, si që është porti që pretendohet të bëhet nga kompanitë arabe, dhe Dubajt. Në këtë kushte, nëse ne presim që të rrisim investimet, të rrisim të ardhurat, të rrisim performancën e aktiviteteve që do ushtrojmë, në krahun tjetër paksojmë shërbimet. Nuk mund të jesë në mënyrë, do të jesë në mënyrë paralele, si të rritë nivele, ashtu të rritë shërbimeve. Po ndërkohë që ti duhet të ke larguar kadastrën. Durrësit i ke lërguar një pjesë të njësisë mbledhjes së borxhit të tatimeve. Pra shumë shërbime që ti duhet t'i afrosh qytetarëve dorsa ti pa e largon pa e çon Tiranë. Po pse e largon kjo në këngëshkrimin tuaj? Kjo është drejtohet organeve të vendimmarrëse, jo ne. Ne kemi dhënë opinion tonë negativ për këtë, sepse nuk është zgjidhje që nëse ka probleme një administrat, ne mund të heqim nga Durrësit ta çojmë në Tiranë. Sepse mund të kemi probleme me bashkinë Durrës, do ta çojmë bashkinë Durrës në Tiranë, mund të kemi probleme me portin e Durrësit, atë çem portin pa do çem Tiranë, pra nuk është zgjidhja që të ka probleme një institucion, apo punojë një institucione dhe për këtë arsye ne të marrim të çem Tiranë. Që se ka probleme, atëherë shteti me autoritetin që ka me organet e saj ligjëzbatuese të ndërhyjë dhe të gjejë njerëz të aftë për të drejtuar këto institucione. Si përfundim do të thoshim që kjo çka po ndodh është kosto për qytetarët ushtarak. Kosto po, është kosto shumë e madhe, kosto për qytetarët, është kosto e madhe për bizneset. Do të bërë një analizë të tillë. Durrësi ka një është qyteti numër 1 i Shqipërisë që ka aftësinë akomoduese të hotelerisë më të madhe në këtë vend. Dhe në sezonin e verës popullsia në qytetin e Durrësit rritet në mënyrë të tejskajshme, ka lënë mbi 2 milion banor me gjithë turistët që vijnë në qytet. Sikur thjesht një problem administrativ, po marr një rast për shembull, themi në më ndër më në thjesht për një patent. Atëherë një qytetar për një problem që ka për një kundërshtim me një akt administrativ për bllokimin e një patente, do duhet të drejtohet në Tiranë, në gjykatën administrative të Tiranës. Ndërkohë që gjykata administrative është në Durrësit. Ka probleme me problemet e hotelerisë apo ka probleme me IKMT-n, ka probleme me një gjop të tatim taksave.
apo të dëganave. Janë çështje që kanë sensitive për qytetin, janë çështje që janë të shpejta dhe nuk mundet që po themi ne në këtë kohë një fazë aktiviteti sezonit turistik, njerëzit bëjnë varë vimi lart e poshtë në Tiranë, në Durrës për të. Pra, janë ca facilitete që ky qytet meriton të ketë, si një qytet më të lashtë të Shqipërisë. Ju falenderoj. Falenderoj.